Përgjithsi për shërat ka me qenë muj bagu i mirë, mundet me thonë që ndoshta muj pak ma i mirë që ka me qenë, mundet me qenë për dashin, gaforën, shigjetarin dhe ujorin. Po nëse listojmë shajnë ma me fatë, kështë atonë që për muajnë të torë është ujorë shajnë ma me fatë. Është ujori. Po, veçrishë në kemi shajnë ma me pak fatë në muajnë të torë, Dhe është për çfarë duhet të kenë kujdes virgjëreshat, meqense pas ka pak fat? Ka me qenë shumë melankolike, ka me pas shumë vështërsi në aspektin e dashurisë, sepse virgjëreshat kanë me bu testime. Do me thonë kanë me bu testime qoftë partnerit, shoqërisë, familjes, me kuptu kush është aty për virgjëreshën, edhe ka me qenë reflektimi i verës që ka ndodhë dhe rritash dhe reflektimi i së ardhmës. Ujori numërohet si shenja më me fatë për të torë, e ka pjesën e fatit më të naltën të mundshme, Te kujori është e mira që ujori aq shumë ka me pas fat, aq shumë ka me qenë rrethuar me aspektin e pozitivitetit dhe aspektin e dashurisë, sa që te ujori ka me shku çdo lëmi e mundshme, mirë. Do të thonë ka me shku qoftë aspekti financiar, qoftë aspekti dashurisë, familje, shoqëri, aspekti për vetveten, për çdo gjë ka me shku detajin më të mirë të mundshëm. Sa është shenja më me fat për në muajin tetor. Pra, të gjithë personat e shenjës së ujorit mund të mos bëjnë asgjë sepse çdo gjë do ju vi gati. Apo jo? Po, mund ta them edhe kështu. Mund ta themi të përmbledhur.